Josef, babai juaj ka botuar dhe një libër si dëshmitar i gjyqit special, në si i dënuar dhe ka dëshmuar dhe si i dënuar, jo si dësh që ka dhënë dëshmi. Ë cili cili sipas jush ka qenë pengu më i madh i tij, domethënë në atë gjyq dhe pas atij gjyqi? Së pari, falenderoj Institutin e Studimit të Krimeve të Komunizmit për këtë organizim të 80 vjetorit të të gjyqit special. Im atë ka qenë më i riu në gjyqin special, vetëm 28 vjeç, nuk ka patur asnjë post politik që të ishte, vetëm se ka shkruar kryesisht në gazetën Bashkimi i Kombit një seri artikujsh gjatë viteve 43-44 ku mbronte nacionalizmin, mbronte Kosovën dhe ishte kundra luftës vllavrasëse, edhe pikërisht për këto këto shkrimet e tij në gjyq akuza e vetme ishin shkrimet të cilat unë i kam botuar edhe sot, edhe sot e kësaj dite i kam paraqitur edhe këto ditë. Artikujt janë thellësisht në mbrojtje të Shqipërisë dhe të shqiptarëve dhe të vlerave që ata përfaqësonin, por në konceptin komunist Çdo element i patriotizmit duhej zhbirë për t'u mbjellë një farë e re, frutet e së cilës janë ende të pranishme, të dukshme, edhe që ende cënojnë ato vlerat e një kohe të cilën ne sot nuk kemi mundur ta rrafshojmë dhe të krijojmë atë elementet e një barazie sociale përpara ligjit edhe të kemi të drejta të barabarta me qytetarët e gjithë këtij vendi. Kjo është gjëja që unë si trashëgimtar i njërit prej të mbijetuarve të fundit mbas 90-ës, kanë qenë dy të mbijetuar mbas vitit 90 nga gjyqi special, Jakov Milaj dhe Lazër Radi. Jakov Milaj ishte 34 vjeç, kishte qenë ministër, i kishte mbaruar për veterinari në Torino dhe ishte ndër figurat më të reja dhe më premtuese të veterinarisë dhe të por ishte autori i librit Raca shqiptare, që ishte i mjaftueshëm për të qenë pjesë e gjyqit special. Asnjë gjë tjetër s'ishte. Tashti, unë nuk do marr përsipër sepse për gjyqin special janë thënë dhe janë stërthënë shumë gjëra, por unë do të citoj pjesë nga libri, domethënë nga fjala e të mbijetuarit të vetëm që ka shkruar një libër në të qenit gjallë të tij dhe që për fatin e tij të keq, unë nuk kam mundur ta ribotoj këtë libër mbasi kam ribotuar veprën e tij në 14 libra plus edhe 9 libra të përkthyer, të cilat i ka realizuar, një pjesë i kishte realizuar gjatë kohës që ishte në internim, dhe një pjesë i realizoi mbas vitit 90 deri në vitin 1998 që ai vdiq. Me rastin e 50 vjetorit të gjyqit special, ai botoi këtë libër që shpërndarja e cilit nuk ndodhi as në kohë dhe as nuk u pati ndonjë mbështetje as nga shteti dhe as nga institucionet, dhe ky është libri i vetëm i shkruar deri më sot për gjyqin special. I pari gjyq special në Shqipëri dhe detyrën si qytetar ndaj gjithë atyre njerëzve patriotë dhe ndaj vetes vet e ka dëshmuar në mënyrën më dhe do të ishte në dinjitetin e të gjithë neve që jemi këtu të dëgjojmë çfarë ka thënë ai në atë realitetin e asaj kohe që ka jetuar dhe ato përjetimet e tija dhe besoj se është e mjaftueshme që ai ka dhe gjithë të tjerët, sepse desha të theksoj edhe një gjë. Në gjyqin special kishte patriotë që erdhën nga Amerika, si Aqif Përmeti, Akile Tasi dhe Bahri Omari dhe Kol Tromara, që kishin punuar me Vatrën dhe që kishin ardhur në Shqipëri mbas viteve 20 për të bërë për ta për ta bërë Shqipërinë. Dhe këta befas, ata që luftuan për ta bërë Shqipërinë, befas u bënë armiq. Në gjyqin special ishin juristë rreth 17 persona që kishin mbaruar juridikun në universitetet më të mira të Evropës dhe ishin përballë për të gjykuar nga njerëz që nuk premtonin as mbarimin e shkollave të më elementare për të bërë jo gjyqe, po për të bërë biseda, se gjyqe është një fjalë tepër e madhe dhe Dhe plus kësaj, në gjyqin special ishin edhe gazetarë të njohur, që ai autori i filmit i përmendi, por nuk i përmendi të gjithë, sepse ishin Akile Tasi që drejtonte shtypin e, e, e asaj periudhe. Ishte Koço Tasi që ishte autor, po njëkohësisht kishte edhe pjesë në në shtypin shqiptar, ishte Lazër Radi, ishte Fiqiri Llagami, ishte edhe Masar Sopoti. Domethënë, figura me kontribute të jashtëzakonshme në gazetarinë shqiptare. Tashti, unë do të citoj pak pjesë për të mos e rënduar kohën e askujt mbi atë çka ka thënë autori. Autori Lazër Radi. Gjyqi special shpalosi në qiellin e zymtë të Shqipërisë së atyre viteve legalizimin e krimit dhe dha direktiva dhe mësime të posaçme për ata që do të gjykonin dhe do të dënonin më vonë me mijëra shqiptarë të pafajshëm në të ashtuquajturat gjyqe të popullit të ngritura në gjithë Shqipërinë. Gjyqi special qe një manifestim diabolik politik dhe një shkollë e shëmtuar për të përgatitur kriminelë të paskrupullt për gjyqet e ardhshme që parashikoheshin të ishin me qindra dhe mijëra. Burgjet, më shumë se ndërtesa të mëdha të Tiranës dhe qyteteve të tjera, ishin të mbushura plot e përplot me të burgosur. Shqipëria e tërë ishte kthyer në një burg të madh ku do të hynte çdo shqiptar që nuk mendonte ashtu siç mendonin për çështjet shqiptare Dushani dhe Miladini. Shqipëria, lirinë dhe pavarësinë e saj e ruante tashmë diku në malet e Bosnjës në Bihaq tek shtabi i përgjithshëm i marshallit Tito. Nga gjysma e muajit dhjetor u përhap fjala në Tiranë se do të bëhej gjyqi special dhe ku do të dënoheshin përgjegjësat kryesorë të tragjedisë shqiptare në Para disa ditëve u mor vendimi, domethënë ai ka edhe në kronologjinë e kohës, u mor vendimi që 60 prej nesh do të dënoheshin në gjyqin special Se kush ishim nuk e dinim asnjëri nga ne. Për caktimin e pjesëtarëve të këtij gjyqi u bë një punë e madhe, një shoshitje e hollësishme dhe e përpiktë, që në atë gjyq të mendoheshin të përfaqësoheshin të gjitha kategoritë, do të kishte nga ata me përgjegjësinë më të madhe, deri tek ai më i pavetëdijshmi që të cilin e kishin përfshirë në këtë vorbull të asaj që ata e quanin katastrofa e madhe. Gjyqi special u bë shkolla e terrorizmit shqiptar. Karakteristika e kësaj kohe ishte, domethënë, nga vitet 45 deri në 51, thotë, karakteristika e kësaj kohe ishte vrasja pa gjyqe, zhdukjet e paligjshme, gjykimet e inskenuara dhe të improvizuara për të plotësuar kërkesat e çastit, dhunimet arbitrare pa prova, pa fakte ligjore, me akuza banale, të trilluara, të pabesueshme, gjyqe formale dhe dhe zhvillime dhe dënime të përcaktuara nga lart, nga drejtuesit kryesorë të shtetit, nga xhahilët, kriminelët, servilët dhe konformistët. Në para para se të bëhesh gjyqi special, i kanë, domethënë, një nga ato paradokset, i, i thonë të gjithë këtyre 60 të dënuarve, i thonë që ju do visheni mirë për ditën e gjyqit special. Dhe më e bukura është se i, ashtu të veshur mirë, nuk ishte qëllimi që këta të paraqiteshin dinjitetshëm, por duke i, duke i përcaktuar si borgjezët dhe reaksionarët, ata do ta kalonin gjithë të turmën e 60 të dënuarve përpara turmës dhe turma do t'i pështynte pikërisht për atë pamjen e tyre dhe për shfaqjen e tyre dhe ai thotë Po rruheshim, po vishim, po visheshim me gjërat më të mira që kishim, e, kush më, më mirë dhe kush keq. Të paktën të dukeshim si dhëndurë. Thellë në shpirt sikur na rëndonte një peshë e rëndë misterioze e kobshme. Pa e parë gjëkundi, na rëndonte mbi zverk një shpatë e rëndë e ftohtë kërcënuese që atë mëngjes plakash dimri na qëndronte pezull dhe vazhdimisht kërcënuese mbi zverkun tonë. Pra, Këtu kalojmë tek kush e drejtonte gjyqin special. Ustallëku i emisarëve të Jugosllavisë ishte i përsosur. Emisarët e tyre ishin tepër aktivë, punonin në heshtje dhe në hije. Ata qenë të pranishëm jo vetëm në mal ku ishin organizatorët kryesorë, por më vonë zbritën së bashku me partizanët dhe u ngulën në Tiranë, duke bërë organizimin e parë tashmë jo vetëm të ushtrisë dhe të administratës civile, po edhe shërbimin e fshehtë. Edhe në gjërat më të vogla ndjehej dora dhe mendja e tyre diabolike. E gjithë puna e tyre nuk ishte as e vogël, as e papërfillshme. Tani ishte organizim i shtetit shqiptar sipas modelit jugosllav. Kudo kanë vepruar si hije. Kudo, pa u shfaqur në persona të parë, kudo, pa u dukur si figurantë apo në skena makabre të politikës tragjike që po luhej në kurriz të populli. Gjyqi special ishte Palestra e parë, ku do të zhvilloheshin provat solemne të krimit të organizuar komunist në Tiranë dhe dhe po merrnin pjesë edhe të huaj, sidomos vëzhguesit aleatë, vëzhguesit e misioneve anglo-amerikane, francezët, sovjetikët dhe jugosllavët. Gjyqi special në mes të një euforie prej të çmendurish, vazhdoi një muaj e gjysë dhe pati më shumë se 30 seanca. I përmenda këto në kujtim të gjithë atyre sepse këto fjalë që ka mundur t'i thoshte im atë që ishte, si thuash, i fundit i mohikanëve i një gjyqi që hapi portat e krimit, e ndjeva si të domosdoshme sepse e vërteta është edhe është e dhimbshme, e hidhur, po ajo inercia e tragjedisë saj vazhdon edhe sot. Ajo që doja të theksoja unë se Lazër Radi u dënua me 30 vite burg dhe kreu vetëm 10 vite burg. Problemi ë nuk shtrohet, u dënoi Lazër Radit në vitin 1952 i dënuan gruan. I dënuan gruan dhe në gjithë procesin gjyqësor të gruas së tij i, nuk i thuhet në emër dhe në mbiemër si e kishte ajo Vitore Radi, po i thuhet gruaja e armikut të popullit. Është një tmerr i i babai ka kërkuar një një zbutje dënimi gjatë gjyqit special, mbasi kishte lënë gruan mbas një viti e gjysmë martese dhe një vajze katër muajshe dhe ka një shprehje të famsh, të famshme që e ka pjesë një poezie që thotë babai Kur rashë në burg, lashë gruan dhe gruan e re, domethënë s'kishin as një vit e ca martesë dhe një vajzë të vogël. Kur dola nga burgu, thotë, e gjeta gruan në burg dhe vajzën e vdekur. Kjo është ajo, si të thuash, një jo përtej fjalëve të përgjithshme të gjyqit, po të vërtetave të dhimbshme dhe tragjike që kam pësuar. Të mos ndalemi këtu. Lazër Radi bëri gjyqin special, i kreu ato dënimet dhe u kthye në Tiranë prej nga e kishin arrestuar. Mbas 4 ditësh e kanë internuar fillimisht në Myzeqe, masanej në kampin e Kuçit Kurveleshit, ku është një kamp i famshëm i 100 intelektualëve që ishin liruar nga burgu dhe më pas e internuan në në Myzeqe ku ka jetuar disa disa kohë në Gradisht, në Çermë dhe në Savër. Dhe ajo paradoksi i historisë është që edhe mbasi e kreu gjyqin, edhe mbasi e e, e internuan, ne fëmijët e tij vazhduam të rritemi në kampet e internimit dhe deri në vitin 1991 Lazër Radi i gjyqit special kishte tre breza të dënuar dhe të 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 mbajtur nëpër kampet e internimit. Pra, dalim në konkluzionin që gjyqi special nuk ishte që i dënoi njerëzit, po dënoi gjeneratat duke krijuar idenë e armikut të përjetshëm dhe ndëshkimit të përjetshëm që vazhdon edhe sot e kësaj dite. Kjo është një e vërtetë e një dëshmitari të cili ka lënë një libër, ka lënë edhe një një, një njeri që ja ka vazhduar rrugën e tij, por që ka edhe mbi shpinë edhe peshën e një përgjegjësie për asnjë lloj krimi dhe për asnjë lloj gjëje të bërë në kundërshtim me ligjet e shtetit. Kjo është demokracia, kjo ishte ky ishte komunizmi dhe kjo është demokracia. Kaq kisha, ju falënderoj për të ë kohën që ju mora. Se jam 60 vjeç. Dakor? Jam Flamur Sulejman Han. Babai e morën austriakët në vitin 1917 dhe e shkolluan për 6 vjet. Erdhi dhe hapi shkollën ushtrimore në Elbasan, e para shkollë. Pastaj është një nga 6 profesorët e shkollës normale, Universiteti i parë shqiptar. Po i bi shkurt. E ka arrestu Kopi Niko në orë të mësimit. Unë ishte një vjeç. Një vjeç baba. Kur liru ishte ba 11 vjeç. Jetim nana, jetim baba. Kush e shpëtoi nga burgu? Hafiz Musa Basha, edhe Myftar Graboska, të cilin e kishte pas normalisht në 43-shin. Kam një plan gjenial. Kam qenë absolut në histori dhe njoh shumë mirë historinë e kombit tem. Pra na, na këto që është profesor, Fadil Gurmani hangu plumin, baba im u dënu me plumb, ë? U arrestu në mësimit, Kopiniku me 5 profesor në emër të popullit, armikë të popullit. Sot që po flas, ne kemi 5 breza në arsim. 5 breza në arsim. Elbasani është qyteti që ka dhënë arsim gjithë kombit shqiptar. Të gjithë normalistët është përcaktu një a, a, akademikët e Elbasanit dhe të Kosovës janë produkti i Sulharrit. Çfarë kam piketu unë? Drejtorët e policisë një dhe prokurorët dy të demaskohen dhe të rigjino, të rigjykohen. Hm? Se ashtu është ai teneqexhiu. Teneqexhiu ishte ai palaço. Ju mundohen të justifikohen që ne, ne nuk ishim faj. Megjithëse Baba im ka qenë uh, dhe ka qenë normale deri në 34, ka qenë inspektor arsimi në Korçë, ka qenë inspektor arsimi në Vlonë, ka një fjalim me rastin e 25 vjetorit të pavarësisë që e ka çudit botën, edhe sot është shumë Bujar Leskaj e di, edhe i gjetën një kartë vizite ambasadorit amerikan, kjo që ka, ka qenë agent, poli, poli agent, bile, s'kishte qenë përpara, baba im. A koha bani të vetën, u, nuk u thye, e kanë torturuar në mënyrë çnjerëzore me, me Tepelene dhe Kadrilaze. Mehmet Tepelena, këto emra ne duhet t'i gdhenim. Dhe jo ato që bajnë këto, këto, këto palaçot që nxjerrin atë bunkerin atje, këtu në mes të Tiranës duhen të gjithë viktimat e terrorit komunist. Sepse Sulejman Vuçiterni me Sulejman Harri kanë qenë kënetë në Maliqit. Gjyshi i saj Vjosës. E? Po unë ku jam? S'jam dorëzu. Jam vazhdues i denjë i veprës babait tim. Jam kryetar shoqatës persekutumve me Besim Ndregjonin. I falenderoj të gjithë ato që kanë drejtu, kanë ba punë kolosale. A, pra, ato duhet të shohin krimet e komunizmit, të ekspozohen, të ekspozohen. Edhe në kënetë Maliqit, Na nxjerrin Spaçin. Ça është Spaçi? Kantier pune. Miliona, me mijëra, me mijëra, unë kam punu në metalurgji, me mijëra minatorë, saldatorë, që punoshin në miniera, ikën, pa mush ditët, edhe mu që më shikoni këtu, mu mushën mushkëritë me qelb, jam ba tre herë operacion Stamboll. Më shpëtoi djali, tre herë, Dhe, tre herë operacion atje, herën e katër, më helmoi Qazim Sejdini me bashkëpunëtorët e tij. Fatkeqësisht, më qitën dhe pas perdes demokratëve, se ka Elbasani ka demokrat miliarder, ka demokrat miliarder. Po ne në pse do lypim ne? Pse do lypim ne? I, i minutë edhe tash, mos mos më shu se ngjo flamurin. E di, e, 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 mirë më mirë, më ka keq shpirti mu. Më, më, më fal tash. E di ti çfarë problemi kam marrë dhe ku hyn baba im? Hyn ke një rezolutë e Këshillit të Evropës të lirohen menjëherë nga burgu persona të poshtënuar se janë dënuar në mënyrë të padrejtë. Dhe sipas së drejtës ndërkombëtare paguhet 5 dollar vit burg. Dhe unë 5.000 dollar duhet marrë baba im, se ne duhet i bë një shtëpi ashtu që të jetë e, e, përmendore, që quhet ajo, se i kanë bërë gjithë të gjithë kriminelët, vrasësit gëzojnë pensione të mira. Krimi që s'ndëshkohet, tërbohet. Unë jam për Brzhinskin. Jam për Brzhinskin. Ato e kam zyrën unë, falenderoj në atje, në, në, në Elbasan. Jam njeri me shumë influencë, jam njeri me shumë influencë. Kush e harron të kaluarën, i qorroftë një sy. Kush e kujton, kush e kujton këtë kaluarën, një harrot, i qorroftë një sy. Kush e harron të kaluarën, i qorrofshin të dy. Dhe kjo është më se e vërtetë. E kam zyrën e kujtesës. Kam zyrën e kujtesës atë dhe të shkruan nëpër libra se ç'kanë ba krimet e komunizmit. Si na bane, kam qenë klas klas 3 fillore. Edhe kjo do të them. Dhe Gjigji Kotherja ishte mësuse. Ishte mësuse, baba në atë kohë ishte në burg të Burrelit. Kemi mbajt zi për baba Stalinin. Baba ishte në Kënetë Maliqit. Kur njëri X, që është hiqe si demokrat sot, ju, baballarët tuaj, knoshin kangën, bijtë e Stalinit jemi ne. Ne s'kemi qenë bijtë e Stalinit. Kemi qenë bijtë e Shqipërisë, bijtë e Evropës, bijtë e demokracisë, e mira ka një emër, asht Sali Berisha, e keqja ka një emër, është Edi Rama. Ne do të fitojmë. Faleminderit shumë, zoti, zoti ta bëjë mbarë dhe të dhëntë shëndet që të arrish atë që ke për babain tënd. Ë Sokol Borshi, nipi i Shyqyri Borshit dhe Asim Abdurrahmanit, në fakt ka një film që nëse do mundemi ta ta japim. Me 14 prill 1945, regjimi komunist, i sapo vendosur në Shqipni, ekzekutoi me pushkatim mas vendimit paravendosur të të ashtuquajtunit gjyq special një farsë kriminale e vërtetë 17 intelektualët e parë. Këta fatkeq ishin të dënu me pushkatim Aqif Përmeti, Bahri Omari, Beqir Valteri, Daut Çarçani, Dik Cami, Fejzi Alizoti, Gustav Mirdash, Hilmi Leka, Javer Hurshiti, Kolë Tromara, Kostandin Kota, Shyqyri Borshi, lindun në Shkodër, ushtarak karriere, Tasim Bishqemi, Terenc Toçi, arbresh nga Kalabria, Zef Kadarja, viktima të komunizmit shqiptar, për të vetmen arsy, pa arsy, se kishin studiu në perëndim. Itali, Francë, Gjermani e Austri dhe kishin një vizion perëndimor për Shqipninë e nuk ju bashkun ideve komuniste vllavrasëse. Një nër këta intelektualë të mirëfilltë ishte dhe Shyqyri Borshi, i cili kishte ndjekun karrierën ushtarake. I lindur në Shkodër, në vitin 1895, në lagjen Arra e Madhe, u rrit në lagjen Parruc, aty ku sot njihet si shpia e Çekiqve. Simas një marrëveshje që qeveria e Ismail Qemalit kishte ndërmarrë me mretin e Italisë për rindërtimin e shtetit të sapo formum, shqiptar, Shyqyriu u nis menjëherë për në Itali, për të ndjekun shkollën e oficerave në Bari. Mas një viti shkollim në shkollën ushtarake të Barit, filloi Lufta e Parë Botnore dhe Shyqyriu mobilizohet në ushtrinë italiane me gradën nëntoger i kamsorisë në Verona, në frontin italo-austriak, ku në marimin e luftës i akordohet Medalja e Luftës së Vittorio Venetos. Në vitin 1919 kthehet në Shqipni së bashku me një grup ushtarakësh shqiptarë dhe italianë me detyrë rindërtimin e ushtrisë dhe të xhandarmerisë shqiptare. Simas akordit të maparshëm nërmjet dy qeverive. Largohet përkohësisht nga jeta ushtarake dhe fillon dhe merret me art dramatik e si përkthyes, masi flitte frëngjisht, italisht dhe turqisht. Regjisor dhe aktor, kryesisht në Shkodër së bashku me Kolë Gurakuqin dhe Kristo Flloqin. Merr pjesë në Kongresin e Lushnjës dhe ishte sekretar i avokat Kadri Hoxhës. Në qeverinë e Nolit, në vitin 1924, caktohet këshilltar ushtarak, Shyqyri Borshi u caktu komandant i garnizonit në Shkodër, Pukë, Korçë e Tiranë. Mas atentatit kundër mretit Zog në Vjenë në vitin 1931, u caktu në Departamentin Ushtarak të Oborrit Mbretnor Shqiptar dhe përgjigjej direkt për sigurinë dhe jetën e mretit Zog. Si oficer karriere në xhandarmeri, karabinieri, si nëndrejtor i policisë dhe ma vonë drejtor i saj. Shyqyri Borshi ishte nëndrejtor i policisë shqiptare në pranverën e vitit 1942 në qeverinë e Mustafa Krujës e ma vonë Nga shtatori 1942 deri me 30 maj 1943, drejtor i policisë. Në kohë të vështira lufte, kur duhej majtur rendi dhe ekuilibri politik, me të gjitha vështirësitë e kohës, deri me 30 maj 1943, ku si rezultat i presionit në rritje nga Roma, që kërkonin me insistim emna të kundërshtarëve të boshtit Romë-Berlin, Shyqyri Borshi detyrohet të japi dorëheqjen apo të pushohet nga drejtor i policisë shqiptare për të mos plotësu kërkesat e Romës. Shyqyri Borshi nuk ka ba pjesë në asnjë parti politike. Me marimin e luftës, preferoi të mos largohej nga Shqipnia, mbasi nuk e ndinte veten në rrezik me çlirimin e vendit, në thojza, dhe ardhjen e komunistave. Masi kishte nimu shumë prej tyne gjatë luftës, duke i liru nga burgu apo duke i favorizu. Por këta personazhe nuk deshën apo nuk u lejun të dëshmonin në gjyq në favor tijin. U dënu me vdekje dhe u pushkatu me 14 prill 1945 te Kodra e Priftit në Tiranë. Ky ishte një përshkrim i shkurtër i jetës së gjyshit tem Shyqyri Borshi, një prej 17 të pushkatumve të gjyqit special, 80 vite ma parë. Dhe pikërisht 80 vite që ne kërkojmë eshtnat e tyne, arsyen dhe bazën ligjore pse u vranë. Në këtë rast një falënderim për ata që gjetën ato pak eshtna që kishin met te kodra e priftit dhe banë një varr monumental në nderim të tyne, 10-15 vite ma parë. Por desha të shtoj që ato pare të dëmshpërblimit që jep shteti, sado që të jenë, nuk zavendësojnë kurrë apo dëmshpërblejnë kurrë damin moral, material që u ba familjeve tona. Hala sot mas 80 viteve ato plagë nuk janë shëru. Kjo rrjedh së pari nga mos vëmendja e duhun e qeverive që pasun njëna tjetrën në këto 34 vite të tranzicionit. Por ndoshta edhe ne që nuk i kena dediku ma tepër vëmendje kërkimit dhe studimit të së vërtetës mbi këtë ngjarje makabër. Pse u pushkatun dhe familjet u persekutun? Unë falënderoj të gjithë ju sot për pjesëmarrjen dhe veçanërisht institutin që vazhdon kërkimin dhe studimin mi këto vrasje politike të ndodhuna 80 vite ma parë dhe ma pas. Faleminderit Sokol për gjithçka dhe për atë që solle, domethënë, në dokumentar. Ë Profesoreshë Enriketa Papa ju e ndoqët në në dokumentar, bëre një pyetje, a kanë turp? Edhe e përsëriti disa herë. Në fakt, kësaj s'i kemi kthyer përgjigje, dhe ajo që çështja që ngriti uh, Alizoti këtu është një pyetje që do t'ia bëj profesoreshës që çfarë ka ndodhur me mungesën e dekomunizimit dhe çfarë do sillte për shoqërinë shqiptare nëse do të hapeshin gjyqe të tilla për pafajësinë e këtyre personave që janë dënuar me palo gjyq, pa gjyq apo pa fakte. Faleminderit Gimi për ftesën në radhë parë, për pyetjet. Para se të përgjigjem apo thjesht për të bërë një si i thonë anglisht brainstorming, një lloj reflektimi mbi çka ndodhur për të shkuar tek pyetja a kanë turp. Uh, unë duhet të falenderoj institutin uh, për punën dhe të tilla, organizimin e të tilla eventeve, qoftë përkujtimor, por qoftë edhe studimor, dhe me aradhën e botimeve të shumta që ISKK-ja ka bërë këto vitet e fundit, qoftë edhe për t'i uruar bordit të ri që shoh pjesën më të madhe të anëtarëve këtu, suksese në punën tuaj për të qenë një nxitje e vazhdueshme e atij hapi galopant që është bërë në këtë drejtim mbi të kaluarën komuniste dhe me fokus të veçantë krimet. Për sa i përket pyetjes, unë nuk dua të zgjatem te historia e gjyqit apo qoftë edhe tek reflektimi mbi përgjegjësit, për shkak se është shumë e qartë që sado të reflektojmë ne këtu dhe të themi, ata nuk është se s'ndjejnë turp, por kjo ka të bëjë me atë faktin e mungesës moralit më shumë se sa turpit per se në vetvete. Pasi në bindshmërinë e tyre është ngulitur. Dhe kjo është e njohur për të gjithë përgjegjësit e apo të gjithë ata që kanë kryer krime, jo vetëm komunizëm, por edhe gjatë nazizmit, fashizmit, që kanë bërë detyrën, kanë bërë punët, këtu sjell në fakt mund të sjell fakte sa duash historie, por nuk për shkak dhe të kohës, por edhe në respekt të familjarëve të cilët uh, ju ju shpreh respektin tim pafund për sakrificën e të afërmve tuaj të pushkatuar, por edhe për kalvarin, jo vetëm gjatë komunizmit, por edhe post komunizmit që ju dhe familjet tuaja keni dhe vazhdoni të të ndjeni. Ajo që dua të them ka të bëjë me faktin që dhe e nis me një lloj reflektimi në aspektin e çfarë u tha nga të gjithë të pranishmit parafolësit e mi, qoftë nga më, më ndjesë për vonesën pak kur kishim në një event fakultet, qoftë nga uh, zoti Okej. Uh, qoftë nga zoti Ndregjoni me ato që më nguliti idenë e kërkesës për një mur kujtese që ja bëtë, qoftë nga zoti Lek Tase për aspektin e e debatit mbi demokracinë, mungesën e debatit, mungesën e transparencës, vlerat e demokracisë, mungesën e drejtësisë apo një drejtësie të munguar që kemi. Ë uh, po qoftë edhe nga uh, zotërinjtë e tjerë që folën. Ajo që më ngel në mendje dhe që mendoj që ka për të diskutuar elemente plot, është fakti që në Shqipëri për fat mirë, megjithëse situata nuk është aq e mirë në aspektin e drejtësisë tranzitore, ka pasur dy raste Dhe zonja përmendi faktin e gjyqit. Ë, po ashtu zoti Fejzullari përmendi faktin e gjyqit që të, të bëjmë kërkesa. Ka pas dy raste të gjyqit dhe të pafajësisë së dhënë nga gjykatat shqiptare. Që është rasti i familjarëve, pasardhësve, trashëgimtarëve të të pushkatuarve të bombës së ambasadës sovjetike, të cilët kanë marrë pafajësinë. Rasti tjetër ka të bëjë, për të mos u zgjatur, rasti tjetër ka të bëjë me ish deputetët e një viti, dy viti më pas që u dënuan, uh, u pushkatuan. Atyre deputetë që u quajtën deputetët pa parti, ata të pavarurit. Me beja e të me radhë. Është një lloj momenti për t'i marrë si precedent dhe gjithë drejtësia uh, operon me precedent. I keni dy raste. I kemi dy raste. Unë nxis institucionin e ISKK-s, nxit përfaqësuesit të shoqatave të përndjekurve politikë në Shqipëri, NGO të ndryshme, po qoftë për të bërë një kërkesë për të edhe me ekspertë të mirë, sidomos të së drejtës ndërkombëtare, për t'u mbledhur bashkë dhe të studiohen këto dy raste dhe për të nxjerrë për të kërkuar atë që ju me të drejtë kërkoni, pafajësinë e atyre njerëzve që u pushkatuan apo internuan, u burgosën me 30 e kusur vit, pasardhësit tre breza të tërë të djegur, për të kërkuar drejtësinë e munguar. Ky është një rast i mirë mendoj. Uh, siç di që janë tentativat për rastet e, e të famshmit Edmond si e ka në Gjermani, Caja i, i po. Uh, rasti që i Edmond Cajës është i tmerrshëm, por është në Gjermani. Vazhdoni përpjekjet, por meqë kemi rastet e Shqipërisë, dy precedent, le t'i vijoni, për jeni ju të parët që nuk duhet, të, unë nuk them që nuk duhet të të, të hiqni dorë, po jeni ju të parë që jeni dëshmitar të asaj uh, atij atij kalvari që ka ndodhur. Një tjetër aspekt që nuk dua të zgjatem, një tjetër aspekt ka të bëjë pastaj me jo vetëm organizimin e këtyre eventeve, por që përveç kërkesave të paplotësuara tuaja tuaja në atë strapacimin do thoja të post të post komunizmit me një mungesë vullneti, dhe kjo është fatkeqësisht ta them, ta ta përcaktoj një mungesë vullneti që vijon në kësaj dite për drejtat tuaja, por dhe për dinjitetin njerëzor. Për mua mendoj uh, që dinjiteti njerëzor është mbi të gjitha. Kryesori për të marrë jo vetëm pafajësinë, po për t'i kthyer këta individë, për t'ju dhënë atë që ata kanë përfaqësuar. Kanë qenë elita, disa prej tyre nënshkrues pavarësisë, ju më mirë se mua i dini, jeni vetë jeta tyre, konsolidues, ndërtues shtetit shqiptar, të cilët në një moment delikat, por që ka dhe ai shpjegimet e veta të bashkëpunimit prej disa prej tyre, ka shpjegimet dhe një drejtësi e pavarur, ka dhe një gjykim të pavarur. Por ajo që u bë me gjyqin special ishte çfarë? Një hakmarrje dhe ajo që u përsërit, ndoshta nuk dua të përsëris veten, po qoftë edhe të tjerët në në film. Ishte thjesht mjeti për të vendosur, për të shtrirë në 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 në, në shoqërinë shqiptare diktaturën, terrorin, frikën, ankthin. Por ajo që ne duhet bëjmë sot është. Në radhë parë, është thënë shpesh rishikimi i kurrikulave. Kurrikula vendoset nga Ministria e Arsimit. Sado tentojmë neve ju, kjo është vullnet i pastër politik dhe e dimë fare mirë ping-pongun që është bërë në këto 34 vjet tranzicion. Ajo që duhet bërë janë iniciativa të tilla siç ISKK-ja ka marrë për shembull që unë e di, që ka të bëjë me shkollat. Vajtja tek nxënësit, do thoni ju nuk na fton njeri, jo mo jo, duhet insistuar për shkollën. Organizimi i projekteve jo vetëm përkujtimore, por me të rinjtë, sepse është e frikshme mungesa e informacionit që të rinjtë kanë për atë që ju është bërë juve. Dhe kjo është mendoj që është tmerr, kjo kjo mendoj që është gjëja më kryesore për të dhënë, për të zbuluar komunizmin, për t'ia treguar komunizmin të rinjve sepse nuk dinë. Nuk dinë, nuk dinë ku ka qenë monumenti i Enver Hoxhës, jo më të dinë për gjyqin special. Dhe unë jam befasuar kur e kam dhënë në domethënë se e marrim nganjëherë për të mirëqenë, por nuk dinë realisht sepse është jeta, informacioni, vrulli, nuk flasim në shtëpi me njëri tjetrin. Prandaj mendoj që Patjetër. Pra janë shumë faktorë përveç mungesës vullnetit pra. Prandaj është e nevojshme që të zbulohet komunizmi, të punojmë tek të rinjtë, që të dinë në mënyrë që të mos përsëritet, jo jo, por në mënyrë Patjetër. Po nuk e dinë zotri. Nuk e dinë. Po nuk e dinë, nuk duan t'ua thonë. Nuk duan t'ua thonë. Dakord, dakord, po e lejmë po, e lejmë politikën sepse s'u intereson politika, por Dakord. Pra edukimi është i rëndësishëm. Me automatik, me shpata. Që i dhe edukojmë krimin, bëhet kriminel. Pra, ajo që për ta mbyllur, ideja që ose të paktën ajo që dhe ka një tjetër aspekt shumë të rëndësishëm mendoj përveç gjyqeve, ka të bëjë me aspektin e asaj që në drejtësinë tranzitore është naming and shaming teori, por nuk do të jem teori, që ka të bëjë me emrat, thënia e emrave dhe bërja me faj ose me turp. Ato që kanë qenë në gjyq, ju i dini, ne i dimë, por dhe në gjyqe tjera, për t'i thënë. Lustrimi është i vështirë. Hapja e dosjeve ka dhe ajo peripecitë e veta për shkak të së drejtës së autorit dhe jo çdo gjë bëhet me dije, jo çdo gjë është transparente, siç zoti Tase e, e aq bukur e përkufizoi. Dhe e rëndësishme është për demokracinë është që të dihet siç ka qenë komunizmi, por dhe personat përgjegjës. Ne i shohim nëpër muzeume, ne i shohim në evente të tilla, por kur mblidheni vetëm ju dhe ne që kemi shkruar për komunizmin. Po për të ditur publiku, është nevoja ai wall of shaming, është nevoja që ai muri i turpit të të dali, sepse shumë nga ata, shumë nga ata ende për shumë arsye vijojnë të gëzojnë të njëjtat privilegje që kanë pasur baballarët e tyre apo vetë ata. Unë nuk dua të zgjatem më, ju falenderit dhe respekte për gjithë ju. Faleminderit profesoreshë për gjithë kontributin, për gjithë gjithçka që ke bërë në këtë betejë, domethënë, duke qenë dhe ke qenë deri së fundmi dhe anëtare e bordit të ISKK-s, por në të gjithë fushat ku ke dhënë, domethënë. Përpara se ta jap fjalën dy kolegëve, dy kolegëve të mi të ISKK-s, domethënë Florinit dhe Dorinës, fakt do të ftoja zotin Zeka një minutë në një ndërhyrje, Agim Zeka, për këdo që s'e njihni është Një nga gazetarët e vjetër, miqtë e mi, domethënë, por e i kësaj klase ku jemi të gjithë. Shumë. Faleminderit zoti Bari edhe ju përgëzoj për këtë iniciativë. Tani që të përsëris se çfarë ishte gjyqi special është e kotë, u tha e u stërtha. Për mua, e gjithë kuintesenca e atij gjyqi farsë të qëllimshëm për të ushtruar terror të cilin e dimë të gjithë, ishte një frazë e shkurtër e Terenc Toçit. Atij juristi, atij politikani i cili kishte ndërtuar ose krijuar të dy kodet edhe civilin dhe penalin, mbi bazën e cilëve funksionon gati gati edhe substanca e sotme e këtyre dy komponenteve. Ai iu drejtua kryetarit teneqexhi me katër klasë kur tha, Ju mund të më dënoni, por ju nuk mundet kurrsesi të më gjykoni. Kaq ishte më se e mjaftueshme për ta zhveshur dhe për ta goditur, domethënë drejtpërdrejt dhe shumë fort këtë farsë të këtij gjyqi. Në dokumentarin e bukur këtu që u dha, ishte një moment ku filozofi i Partisë Komuniste që kishte studiuar në Lomonosov në në Moskë, Sejfullah Malëshova, i cili tek e fundit ishte komunist, po me idetë e tija fikse, idealiste, tha që kjo parti po shndërrohet një parti terroriste. Krimineli Hoxha, i cili kurrsesi nuk duronte që njerëz që ishin afruar dhe kërkonin të diktonin në, në, në të ardhmen e asaj partie vërtet terroriste, nuk pranonte kurrsesi që askush t'i bënte hije. Dhe në mbledhjen e tetorit 20 e Beratit 20 tetor 1944, kur Enver Hoxha do shpallej si kryeministri i ardhshëm i qeverisë demokratike, i dërgoi për t'i për ta provokuar disa të ri dhe i thanë, profesor, ke dëgjuar se ç'kanë dalë disa intelektualë të pavarur? Ai nënqeshi dhe tha, po tha, djelmosha, pse ju nuk e dini? Po jo, tha, çfarë janë këta intelektualë të pavarur? Ai u përgjigj, Intelektualë të pavarur janë ata që nuk janë varur akoma. Edhe kjo ishte shumë domethënëse. Tani, në qoftë se vijmë në ditët e sotme, meqenëse jemi edhe në gati gati në kulmin e fushatës elektorale, të gjithë po i dëgjojmë me interes partitë politike të mëdha e të vogla, të vjetra e të reja, të bëjnë premtime nga minimumi jetik deri unë dua hënën e ku di unë se çfarë, por rrallë kush, ose mos, mos gaboj asnjë, nuk ka thënë që ça do të bëjë dhe si do t'i mbyllim këto plagë të cilat janë akoma gjallë. Miku im, nipi i Terenc Toçit, Terencio D'Alena, e kam thirrur nga Italia kur mora vesh nga një televizion këtu se u gjet gropa ku i është varrosur gjyshi, erdhi me një frymë. Shkum e kërkuam dhe nuk u gjet asgjëkundi. Po pse mër gjithë kjo ministri e mbrendshme, gjithë ky arkiv, gjithë ky nuk e dinin se ku janë? Nuk kishte dëshmitarë që tek e fundit kishin lënë një dokument të tjerë? Dhe sot e kësaj dite Ai, me iniciativën e tij dhe 100 herë për ta përgëzuar, i ka bërë bustin dhe me shpenzimet e tija, në të cilët njërin e ka vënë në oborrin e kishës Shën Markut në Fan të Mirditës, ku ai ngriti flamurin e pavarësisë kundër otomanëve një vit e gjysmë para Ismail Qemalit në Vlorë. Dhe sot lidera të tjerë do t'ju kërkoj ndjesë edhe 30 sekonda. Unë kam pasur fatin të përkthej një libër të Václav Havelit, disidentit çekosllovak dhe pastaj çek, i cili titullohet Pushteti i të papushtetshmëve, shumë interesant, ku ai thotë, kur u bë revolucioni për kalimin e mbylljen e komunizmit, ne revolucionin tonë në Çekosllovaki e quajtën revolucion xhentil. Domethënë një revolucion ku nuk u thye asnjë xham, nuk u bë asnjë zullum dhe ne u përkëdhelëm nga studiuesit perëndimorë të politikës. Në një shtet tjetër, në Ukrainë, u zhvillu i ashtuquajturi revolucion i portokallinjtë, po. ku pak, shumë pak zullume. Në një vend tjetër akoma, thotë u zhvillu një revolucion i quajturi revolucioni flak, flak kashte. Ishte fjala për Rumaninë, ku revolucioni u ndez shpejt dhe kashta u fik me kokën e Çausheskut. Por, përfundon, thotë, ishte një vend, vendi më i vogël në ish-demokracitë popullore, ku komunizmi kishte bërë shtypjen më të egër, ishte fjala për Shqipërinë, ku u zhvillu një revolucion i një natyre krejt të veçantë, i ashtuquajturi revolucion në tryezë, dhe tallet, ironizon kur thotë, a bëhet revolucion në tryezë? Lideri i fundit, nuk ia zë emrin, diktatori i fundit, është fjala për Ramiz Alinë, me partiturën e Katovicës së Gorbaçovit, thirri në tryezë eksponentë të caktuar dhe i ndau ti atje, ti atje, ti atje dhe ndodhi kjo. Bile bile, në një që ka pretenduar të jetë nga krahu i ynë, i vujtur, i shtypur e tjerë, kur ndodhte. Të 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 takonte një udhëheqës të kohës, të nesërmen në punën e tij ku ishte, nuk jipte as dorën se ia kam dhënë komandantit dje. Zoti Zeka. Ai, mbarova, ai tha, nga kaq sa kam njohur komunizmin, mund të mbërrij dhe të them që më të zinj se komunistët paskëshin qenë ish-komunistët e transformuar në antikomunistë. Faleminderit. Zoti Zeka, faleminderit edhe faleminderit që na kujtove edhe librin e Havelit, Pushteti i të papushtetshmëve, që thotë që për sa kohë jemi tek e tek, domethënë jemi të thyeshëm, vetëm kur bëhemi bashkë dhe të pafuqishmit nuk e dinë thotë që kanë fuqi vetëm në momentin kur organizohen dhe bëhen bashkë. Dhe unë mendoj që po të kemi zë të përbashkët, domethënë, do të kishim arritur qëllimin dhe ata që u ngritën shumë çështje që u ngritën këtu. Uh, tani do të jap fjalën kolegut tim Florin Zyberaj. Florin, kam një pyetje shumë të thjeshtë. A ishte gjyqi special një dhunë për çdo lloj disidence që do të pasonte më pas, pra a vendosi një lloj standardi të dhunës për atë që disidencë që do të pasonte më vonë? Faleminderit Agim për pyetjen. Uh, unë do i bie shkurtimisht do them edhe në lidhje me përgjigjen e pyetjes, por edhe shkurtimisht diçka për mënyrën se si duhet të trajtojmë ne çështjen e gjyqit special. Ë uh, ajo që du të them, si le të themi si parashtresë, uh, parashtesë, më falni për për t'ju përgjigjur edhe pyetjes që më bëre është Ne akoma nuk kemi arritur në atë stad që ta trajtojmë çështjen e gjyqit special, sepse nuk historia e periudhës komunizmit nuk fillon dhe as nuk mbaron me gjyqin special. Pra, kemi shumë gjyqe në Shqipëri që janë zhvilluar dhe cilësohen si gjyqe ushtarake. Pra, sa kemi arritur të bëjmë ne për këtë aspekt? Sa i njohim ne këto? Nga 44-a deri në 1950-ën, sa gjyqe ushtarake kemi në Shqipëri, sa janë zhvilluar, sa janë dënuar, sa janë viktima, pra nuk e kemi ne këtë gjë. Akoma edhe qëndrojmë pikërisht tek më shumë tek fjala se sa tek vepra. Prandaj, në këtë prizëm, unë mendoj që çështja e gjyqit special duhet të ngrihet në në dy rrafshe. Së pari në rrafshin historik dhe politik dhe në rrafshin juridik. për ta trajtuar sa më objektive dhe për ta zhveshur nga ana emocionale, sepse studiuesit duhet të jenë të ftohtë. Unë i mirëkuptoj familjarët, pasuesit e tyre dhe me të drejtë, sepse e kanë vuajtur mbi kurriz. Por ama, kur vjen fjala tek dokumentet autentike, tek burimet e literatura, duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe të jemi sa, sa më pranë të vërtetës historike. Jo çdo gjë që na ka arritur deri në ditët tona janë të vërteta, Jo çdo gjë që shkruhet në dokumentet hetimore gjyqësore duhet të të merret për të mirëqenë, pa i krahasuar me burimet primare. Ë, për mendimin tim, fillesat e gjyqit special nuk duhet t'i kërkojmë vetëm në 15 dhjetor të vitit 1944 ku kryesia e KANÇ-it dha urdhën për krijimin e këtij gjyqi, por shumë më përpara. Vetëm mjafton një rast për t'ju bërë lidhjen e, e të gjithë ata ministra, funksionarë nëpunës të lartë të shtetit që u dënuan me në gjyqin special. Kemi një radiogram shumë të rëndësishëm, pra të Enver Hoxhës në cilësinë e komandantit të përgjithshëm që i dërgonte Dalin Ndreut, që ishte komandanti i korpormatës parë të ushtrisë. Dhe i thotë tekstualisht, të gjithë ministrat nëpunës të shtetit shqiptar duhet të grumbullohen me një fushë përqendrimi, 2 nëntor të vitit 1944. Pra çfarë ndodhi më vonë? Pra, duhet të shikojmë rendin e historik dhe dokumente vetëm për të bërë lidhjen, sepse në qoftë se ne e shkëputemi dhe e marrim vetëm tek gjyqi special, ne kemi bërë një gabim. Historia është vijueshmëri, nuk ka ndërprerje. Prandaj duhet të shikojmë hallkat ndërlidhëse me njëra tjetrën për të arritur në një përfundim sa më sa më të saktë të, të asaj çfarë ndodhi. Ë nuk u tha as te dokumentari, por edhe nga kolegët referues, kryetari i gjyqit special kishte edhe një funksion tjetër. Mos harrojmë që ishte drejtuesi i sigurimit të shtetit, Koçi Xoxe. Kishte ishte numri 2 me Enver Hoxhën. Madje deri në vitin 1946 kishin rivalitet aq të theksuar, një lloj dualizmi mes Enver Hoxhës dhe dhe Koçi Xoxes, për shkak të pushtetit dhe funksionit që ata kishin. Koçi Xoxe pothuajse drejtonte tërësisht Ministrinë e Punëve të Brendshme. Dhe ju e, e shihni edhe unë kam bërë një studim për uh, sigurimin e shtetit në fillesat e tij. Dhe Koçi Xoxe ka luajtur një rol shumë kështu vendimmarrës në dënimin e shumë jo vetëm nacionalistëve, sepse kur i themi nacionalist, pra duhet të duhet ta vendosim në kontekst historik dhe çfarë kontributi ka dhënë. Jo çdo person mund ta marrim të nacionalist për shkak të kontributit që ka dhënë. Zoti Hoxha e përmendi që nuk ekzistonte një ligj, edhe është e vërtetë. Pavarësisht se u krijua ndërmarrja, le të themi, kupola që do të gjykonte të gjithë këta persona, nuk ekzistonte një ligj. Ligji do të do të dalë shumë më vonë, pra në më 25, më 14, më falni, më 14 janar të 45-ës, për t'u botuar në fletoren zyrtare më vonë me në 25 janar të vitit 1945. Gjatë kësaj periudhe janë mbajtur pa fakte, pa prova dhe vetëm vetëm me le të themi vetëm me aspektet propagandistike. Ajo që shihet në gjyqin special është kjo fakti shumë i rëndësishëm për mendimin tim është sepse këta në në fillim të krijimit të gjyqit special u akuzuan për krime lufte. Pra nuk përfshinte asnjë lloj akuze tjetër. Ndërkohë në vendimin final, pas pretencës, pas uh, fjalimit të fundit të prokurorit Bedri Spahiu, u tha që këto janë edhe armiqtë e popullit. Pra shikojmë pra që një akuzë u shtua që nuk ishte e përcaktuar në fillim të gjyqit special. Ë në fakt, ë Koçi Xoxe drejtuesi i parë i sigurimit të shtetit shqiptar bëri një fjalim një muaj para se të mbante gjyqin special. Fjalimi ishte nga më brutali që ka njohur historia dhe më, më është i ngjashëm me përfaqësuesit jugosllav të Oznas. Dhe thoshte kështu me këtë fjalë në në kryeqytetin tonë, në Tiranë, mbajti një fjalim shumë të ashpër e thoshte që shpata e drejtësisë do të bjerë rëndë dhe aty ku duhet të bjerë, mbi tradhtarët dhe armiqtë e popullit. Pra e kishte, le të themi, e kishte përcaktu se si do ishte edhe ngjarjet të mëvonshme. Sigurisht që gjyqi special u zhvillua në Tiranë, në shumë dokumenta edhe është përfaqësuesi Jozef Radi e di shumë mirë sepse i ka dosjet hetimore gjyqësore, nuk janë shumë të plota. Gjithë seancat janë të të botuara në mënyrë më perfekte te Gazeta Bashkimi. 31 seanca janë të zbardhura në mënyrë më perfekte të mundshme. Por jo jo vetëm këto, duhet të shikoni edhe shtypin e asaj periudhe, sidomos gazetën Luftëtari, Përpara, Jehona e Tiranës, Zani i Drogobisë, Zani i Vlorës, pra për të parë mënyrën se si u zhvilluan këto këto rrethana. Sigurisht që në orën 10 të paradites, e seancën e drejtoi pikërisht Koçi Xoxe, me një tufë letrash që i tundte përballë atyre të pandehurve që ishin në post të lartë të shtetit shqiptar me kontribute të jashtëzakonshme në administratën e vendit tonë, që vetëm për shkak të aktivitetit që kishin, që kanë pasur nuk meritonin, jo që të ishin në atë sallë, por nuk i kishin vendin aspak aty. Sigurisht për t'i dhënë edhe një një dorë të fundit fare, se nuk duhet ta zgjas për shkak edhe të efektit të kohës, gjyqi special pati një lloj bilanci në fund fare, 17 persona u dënuan me vdekje, nga të cilët 60 persona u, u gjykuan, 17 me vdekje, 40 persona me burgime të ndryshme, por këto shoqëroheshin gjithmonë edhe me punë të detyruara, që të jemi të, të saktë. Nga 40 persona që që vuajtën burgimet, por edhe punë të detyruara, 11 persona vdiqën edhe në burgje nga këta. Tre u liruan pikërisht me kusht. Ë Ajo që duhet të them në fund fare është që shteti shqiptar pavarësisht se kishte marrëdhënie shumë të mira, ë, sigurimi i shtetit shqiptar me sigurimin e shtetit jugosllav kishin një lloj një lloj besnikërie, le të themi, sidomos e vendit tonë ndaj Oznas jugosllave, pas mbarimit të gjyqit special, ekziston një dokument që zëvendës drejtoresha e ka marrë në arkivat jugosllave, unë e kam përkthy aq sa kam mundur ta përkthej, që të gjithë organizatat ose grupet kundërshtare në Shqipëri, përfshirë edhe gjyqin special, shteti jonë përgatiti një raport dhe ia dërgoi pikërisht qeverisë jugosllave. Dhe ky dokument gjendet në fondin e Titos, pra të presidentit Tito. Pra, çfarë tregon kjo? Ë, kjo tregon dhe duhet të vendoset në kontekst. Kjo tregon që për çdo gjë Por edhe një lloj e kishte krenarie shteti shqiptar t'i raportonte qeverisë jugosllave që ne i kemi dënuar kundërshtarët politikë ashtu siç ju vepruat në në Jugosllavi. Ne jo vetëm organet e sigurimit të shtetit që i morëm një le të themi një një imitim nga Ozna jugosllave, por edhe fjalët. Po të shikoni togfjalëshin e gjyqit special, shpata e drejtësisë, ë ora mbi kriminelët e luftës ra, krisëm plumbat, pra i kemi marrë armiqtë e popullit, i kemi marrë pikërisht togfjalësh nga Jugosllavia. Me kaq po e mbylli dhe uroj që të bëhen akoma edhe më, më studime më të thelluara për të nxjerrë të vërtetën. Në dijeninë time ka shumë pak, shumë pak Ja, ta ta mbaroj, ta mbaroj. Edhe në dijeninë time ka shumë pak botime për gjyq special, e përmendi Jozefi, është vetëm ky botim, që edhe unë e kam, është ndjekur një botim nga Çelo Hoxha, I ndjekur edhe unë ndër të fundit ndoshta jam që kam shkruar për gjyqin special dhe uroj që të shkruhet sa më shumë, por sa më pranë të vërtetës historike edhe t'i shmangim këto le të themi shkrimet publicistike, po të jemi të vërtetën, të themi atë që është është e bazuar dhe argumentuar. Faleminderit. Për ta një pyetje? Për nuk do të zgjatem, ë libri Gjyqi Special është ndërtuar nga një njeri në fillim të viteve 90 kur mundësia e kontaktit me dokumentet ka qenë shumë e vështirë dhe për të eliminuar të shkruarit subjektiv të një personi që ka qenë, unë e quaj jashtëzakonisht të vlefshëm sepse ka anën publicistike siç thu ti, po ka dëshminë e një njeriu të vërtetë. Zakonisht studiuesët merren me dokumentat, por me kalimin e kohës edhe subjektiviteti i një personi kthehet në dokument. Një. E dyta, thatë që midis raportit të Koçi Xoxës me Enver Hoxhën. Raporti i Koçi Xoxës me Enver Hoxhën ishte e para një dualitet politik i krijuar jo nga rivaliteti i personave, po nga rivaliteti i atyre që i komandonin këta persona. Dhe unë, koncepti im është që Koçi, Koçi Xoxe ishte përfaqësuesi më tipik i jugosllavëve në Shqipëri dhe donin Koçi Xoxen ata. Enver Hoxha kishte një pikë tjetër më të fortë se jugosllavët. Se cila është ajo, historia e ka treguar, e ka dëshmuar dhe në këtë dualitet fitoi ai që fitoi, sepse jugosllavëve ja u prenë në një farë mënyre rrugën, por nuk ja u prenë shtegun, ja u prenë rrugën, kurse Enver Hoxhës nuk iu pre as rruga dhe as shtegu. Dhe jugosllavët patën ndikim në shtetin shqiptar, po aq sa deshën disa të tjerë që janë jashtë realiteteve shqiptare. Kështu gjykohet. Unë nuk them që ajo ishte më i zoti ky se ky, jo, s'ishin më i zoti as njëri as tjetri. Jugosllavët donin edhe një më injorant. Enver Hoxha nuk hyn ke injorantët. Enver Hoxha hyn ke mediokrit. Por mediokër me një diabolizëm perfekt që i çoi punët e disa udhëzimeve atje ku duheshin. Koçi Xoxe ngeli në mes të rrugës, sepse dëgjoi vetëm njërin krah të betejës. Okej, vetëm vetëm dy dy fjalë shumë të shkurtra, shumë, shumë të shkurtra. Florin, Florin, po shkum në në jo, dialog, jo, këtu jo, kanë jo, gjithë dialog. Jo, jo, absolutisht, vetëm një fjali. Unë të falenderoj se ishe fole shumë mirë. Tek fjali, tek fjali. Tek fjali nuk thoni ju, as si studiues nuk thotë tek jo, fjali. Jo, e kam shkurt. Nuk ka studiues. Mendoj, ajo që tha është plotësisht, janë janë plotësisht të vërteta, është dualizëm politik, ë, nuk është dualizëm aspekte personale, absolutisht. Po. Abs, ab, po, absolutisht. Dhe për librin i parë gjyq special që është botuar në Shqipëri, unë ja thash edhe pa filluar tryeza, është një ndër lib librat e parë që ka kriju një gur themeli kur askush nuk guxonte të shkruante për gjyqin special. Dhe bëhet fjalë për botimin në 97-ën, më korrigjo për gabim, ë, 95-ën. Dhe me kaq po e mbylli, është kënaqësi për mua. Shiko, uh, nuk do e vonoj më shumë se 6-7 minuta. Kam një pyetje për Dorina Daiun që është e fundit dhe pastaj do ta bëjë mbylljen nëndrejtoresha Armanda Hysa. Ë uh, Dorin, meqenëse merresh me nxënës, ke bërë takime me studentë, pse do t'ja tregoje sot dhe si, si do ja shpjegoje gjyqin special studentëve nëse do të pyesnin për çfarë duhet ta dimë atë? Faleminderit Gimi. Të nderuar familjarë, pasardhës të dënuarve të viktimave nga gjyqi special, të nderuar anëtarë të bordit, të nderuar studiues dhe kolegë. Sot, 80 vjet pas këtij akti dramatik që vulosi instalimin e diktaturës komuniste në Shqipëri, jemi mbledhur për të rikujtuar dhe për të reflektuar. Gjyqi special i vitit 1945 nuk ishte një drejtësi. Ishte një instrument hakmarrje ndaj elitës politike, intelektuale dhe patriotike të vendit. Dhe për të kthyer përgjigje të shkurtër, duke qenë se jemi dhe të fundit, mbi rëndësinë e informimit të të rinjve, duke qenë se jam koordinator i edukimit dhe informimit publik pranë ISTKK-s, e shikoj shumë të nevojshme informimin e brezit të ri, sepse ata shumë pak dinë të, për të kaluarën. Dhe duke njohur gjyqet speciale, rolin që patën Komisioni i Zbulimeve të Krimeve të Luftës, është shumë e rëndësishme që ata të mësojnë dhe ne me përulësinë më të madhe të ulemi para qëndresës dhe të familjarëve të tyre. Ne në ISKK po bëjmë një punë tepër serioze mbi informimin e e brezit të ri, duke mbajtur leksione, duke organizuar ekspozita nga më të ndryshmet dhe duke sjellë pranë brezit të ri botime të librave të ISKK-së. Faleminderit. Shumë faleminderit Daiu për gjithçka që bën në takim me, me nxënësit dhe me thënë dhe me atë që komunikim sepse të rinjtë janë. Kjo e thot me me kurrikula s'ka se kam zë boll. Edhe me ekspozita, më fal, edhe unë që jam studiuse, kam disa libra dhe që vazhdoj të studioj këtë fushë dhe Jozefi e di për ish të përndjekurit dhe vazhdoj të shkruaj libra me një literaturë goxha madhore Vetëm kurrikula e shkollës e dashur vajzë. Duhet të bëhet diçka që të bëhet his pjesa e komunizmit të bëhesh pjesë e historisë kombëtare. Po nuk u bë ajo. Ato s'din, s'njohin prindërit e vet, njifkan. Ok, faleminderit shumë për pyetjen dhe për sugjerimin. Një marrëveshje me Ministrinë e Arsimit mbi këto, mbi zhvillimin e këtyre takimeve në shkolla. Dhe është një hap shumë i rëndësishëm, sepse të ndryshosh kurrikulën do të thotë që ti të punosh mjaft me Ministrinë e Arsimit. Kështu që kjo është një punë me të vërtetë një proces i gjatë dhe i vështirë përpara. Unë jam shumë dakord që historia e komunizmit dhe jam ndër ata studiues që e përkrahin faktin dhe mbështesin fort që historia e komunizmit të bëhet lëndë e detyrueshme në shkolla. Madje sidomos ne kemi maturantët, të cilët kanë mjaft orë të lira në dispozicion sipas kurrikulës së arsimit dhe mendojmë që këto orë pse mos bëhen orë mbi periudhën komuniste. Dhe për mendimin tim, historia e Shqipërisë duhet dhënë lëndë provimi e detyrueshme në çdo cikël të arsimit të mesëm të lartë. Faleminderit. Faleminderit Dorina. Tani fjalën do ja jap ta mbyllim për mbyllje. Vetëm një një shtesë. Nuk ka asnjë një fjali. Unë e di që ke gjëra për të thënë, po. Hmm. Nuk kam. Me 22 dhjetor të 2024-ës, Kongresi Amerikan miratoi një rezolutë me 327 vota pro, 60 kundra, që studiohen krimet e komunizmit në gjimnazet amerikane. Me gjithë problemin e madh madhor që e bëra unë në media, politika heshti, në qoftë se parlamenti nuk aprovon ligjin për dënimin e krimeve të komunizmit, nuk futen kurrikulume shkollore. Kjo ishte sa për sqarim. Manda, besoj se një përmbledhje të shkurtër, domethënë, falenderoj. Përshëndetje, jam Armanda Hysa, zëvendës drejtoresha e Institutit të Studimit të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit. Çfarë mund të themi neve? Ka një dallim midis politikës dhe politikëbërjes dhe uh, politika ka propagandën, politikëbërja ka masat, planet, strategjitë për të arritur qëllimet e veta dhe pyetja që ne duhet të shtrojmë vetes është cili është qëllimi ynë si institucion politikëbërës, jo politik, por politikëbërës. Ne jemi institucion politikëbërës drejt çështjes së kujtesës. Kujtesa dhe harresa mund të jenë të induktuara, pra ne mund të kujtojmë gjërat që ne duam të të kujtojmë dhe për cilat institucione punojnë që ato gjëra të kujtohen, sikurse institucione punojnë që ato gjëra të harrohen. Ne jemi ai institucion të cilët punojmë që krimet e komunizmit dhe llahtaria e një sistemi diktatorial të kujtohet. Prandaj çdo Çdo hap që merret në këtë drejtim, qoftë një konferencë, e vogël, e madhe, qoftë një tryezë e rrumbullakët, qoftë një takim përkujtimor, qoftë një diskutim mbi atë se çfarë do të bëjmë me kurrikulat shkollore, qoftë një takim në një shkollë nëntëvjeçare, çdo gjë pra është një hap drejt asaj që ne të krijojmë një kujtesë dhe ta mbajmë atë fort, kujtesën mbi krimet e sistemit komunist. Ne do të kemi shumë aktivitete tjera këtë vit, paraprakisht jeni të ftuar, sepse këtë vit ka qëlluar edhe vit përvjetorësh, siç do të jetë 35 vjetori 2 korrikut e të tjera me radhë. Gjithsesi, jeni të ftuar në në çdo aktivitet tonin që ndodhin gati çdo 2 muaj. Faleminderit. Faleminderit për durimin, ju falenderoj të gjithëve për praninë. Toçi, Radi dhe Sokol Borshi kanë përgatitur kurora për me këtë rastin e memorialit. Kush dëshiron të shoqërojë është i ftuar.